kam derin sonte të kem misafir shumë të mëdhenj në studion time të 21 grad. Edhe me njëherë të që njoftoj me të për shkak të me zi pres. E di se edhe ju të që pëlqej biseda që do të kem me të, do të pëlqej misafiri jemi përgjithër për sonte, për pjesën e parë sigurisht, me që do të kemi edhe një misafir tjetër pastaj. Është Enver Idrizi, kampioni botëror i karates, shkurt e shqip të them, me të vërtet i tregova dhe kolegve pak më parë, që përveç është, dhe me thënë, knajtësi dhe ndirë që kemi në studio, jam pak edhe emocionuar, që them të drejtën, nuk është lejtë të qëndrosh pra një kampioni. Mirë se na erdhët në 21 gradë. Rama, ju përshëndes gjithëve dhe jam shumë i lumtur që jam në vendin tem ku kum lindë, jam shkup, jam edhe kryeqyteti krejt shqiptarve. I përshëndes gjithve që ekzistojnë shqiptarë tërë botën, i përshëndes edhe vendin tem, Pistaroj, deri në Gazibab. Pa tjetër. Tregom një herë, në fillim, si po ndjehesh në studio në 21 gradë dhe si ndjehesh në Shkup, me që si të edhe vetë jenë nga Shkupi. Po, shqoqë, Shkupi e ka të specifike në vetë edhe e din kretë. Edhe këtë Kosova ka të shefë marë në Shkup. Se kur vinë Shkup, vinë si kur marë të kryqitet i kretë shqiptarëve. Ashtë. Edhe Shkupi e ka një knasti shumë të madhe, e dini vetë se tu ka shumë njerëzi që kanë ndarë për këti Shkupit, kanë ndarë shumë sportista që janë matë majnë histori, do nëna Teresë, edhe jam i sigur që edhe nesra edhe shumë personalitet edhe matë majnë se ne kanë me ndarë për këtujtë. Pa tjetër, pa tjetër. Për ndryshe, së të drembe, në ka ardhur nga banja në studio, me që nuk është pak mirë me shëndetit, do të nga tregoj a i vetë pëse po qëndronë në banjë, do shta shumica nga ju edhe pak e dini se pëse, qëfar ka ndodhur me të, po nga tregojnë vetë Enveri, për ndryshe falënderit që ke ardhë, se nuk është letash... Unë me knasi e kom pranu fitesën marrë të, se unë ju takoj ju e marrë dhe duhet me qenë gjatë në trend me ju. Jëmë banjë në Klokotit atje, të familja Regjepi, dhe të mjekët matë mirë që është Fatmir Zinulloj dhe Shashivar Forina, po gjatë karjeres, e kom lëndu dorën, po dorën se kom pasë problem, po para 3 muje kom lëndu një ligament në kakërësit, edhe nuk musha me funksionu si që duhet, edhe kom qenë Gjermania atje, për Gjermanisë kom morën Prizrenë, kom bëtë një mjekë maj mirë që egziston në mjekë matë mirë në Evropë, e vërën Fejimi, të cili më ka operu edhe në basë dy ditë dhe ja kom njësë pashtaka me hecë. Këtë e që ditë. Edhe unë u që dita me që sigurisht pas si të bëhesh operacion duhet pak rehabilitim. 8 javë duhet, 8 javë duhet me asi. Dhe me thonë njeri duhet 8 javë. Edhe kom të e vetë mjekë u ka që ditë. Mjekë e ka pru e madhe atë tuta Turku pi Turkije ka pru, është nërë mjekë matë mire dhe ka pështu me 100 mijë shqiptarë atje, që është një drejtuse dhe menagjera maj madhe e Kosovës Dënjeta Ameti që e drejton atë spital. Besoj që më ka pështu, i farimdroj shumë krejtve, unë në basë dy ditëve jam ka funksionoj dhe më shku t'i mbajnë pak me ardhë formë. Êshtë interesante për ne, do me thënë, që një karateist me famë botërore të qëndroj dhe një banjë. Po, shqo, unë pak këm shku sa do është me shku se në këm pas në bidimi lufta, edhe këm pas karjerën shumë të madhe këm pas. Po, qo është me rëndësi unë këtë se këm vrakur. A i beson t'i banjave? Po, banjat e kanë specifike në vekë, unë i besoj psikës, se si që dhe lami e kalon zoti për me bo diqka, me egzistu, banja, me kësia, e tjetra, se mësë me qenë këto atë njerës dhe ishin të ranu, krejt ishin të ranu. Edhe ka jetë ajo është ujt natyral që i delë për toke, edhe në banjë Klokot, edhe në majë zezë, edhe atje, dhe me kjo në atë ujnë që janë blefshën për këtë njerësit. Pikërisht, pikërisht. Ato nuk janë magia, ato janë ujt. Por shërues, e sigurisht. Që ashtë. Tani të regom, si po kalon atje, apo takohesh me njerëzit me të mushuar i që janë në banjë dhe apo shëqërosh me ta? Po, unë kom, atje janë bilimi vetë, janë edhe janë moshës këtë matë vjetër, se unë edhe me, ata ma te prishëqojnë televizor dhe më kanë po në programë, kërë më kanë po që atë kanë do dhe në këtë, jo, më rëtëm, kur që jo këtë në regullë dhe besoj që i kom një mardhane shumë mirë me kretë atje, kom dhe qërë në disa ditë atër kom arë pak shkup me vizitu dhe juve. Nuk është se nuk shëqërojsh me njerëzit, je modest të për, do me thone dhe gjithë një edhe parës të ndalën tisa për të fotografuar, nuk është se ignoron njerëzit, do me thone shëqërojsh me të gjithë njerëzit. Shqo, ajo është dhëratë të Zotit, Zotit jep disa sende, se ne kena shumë sportistat mire dhe njerëzit që jonë blefshëm në botë, po, kur të jep një medalë Zotit në ato kampionatët,
janë edhe katër segmente të tjera. Duhet të qenë njëri me ditë me kajt, me ndimu edhe me kesh. Edhe të eftë në një nish, qatë nishin të eftë, ty duhet me vazhdu. Në basë ose nishit vjen një zero, botë vetë, si të boshi mirë. Bonë edhe një qënë mi botë. Nëse i kesh të e ka të nishin zoti, që ka të jetë? Zero. Që ata dashtë e me tonë, ajo është. Ata shumë isa njëzme mendojnë që ne bojmë te për reklama, duke në me të vërtet që am kini pëtu ju në program, a unë ju këmë pëtu juve. Dhe me ata më tonë me 100 mija po program, anë e zgjedi shkete një program ati, nuk shti në asë në media, asë nuk lipi për kruna kur gjo, e kom jetën teme, punoj, veproj që shtu. Po, e përmendat edhe vetë, përveç që jeni modest, jeni edhe shumë human, e tim të gjithë sa keni ndihmuar dhe sa keni kontribuar. Po, une kur gjo s'kom bo sa u dosh edhe ma shumë e bo të gjithë, ne e kena pas një qëllim, që ardhëmëria e janë me qenë të mitë tamë për para me shku, me pas ato që i kanë këtë bota. Edhe ne na zotë, që ne shembull diaspora, ku jena ka njerëzit shumë pasanikat ma që edhe Maqedoninë, edhe Kosovën, estra mundën me nëshëndrun në Hollywood, sa kanë pasuni. Po, momentalisht janë disa segmente që i durë në mundru, bas disa viteve ato kanë me gjëzu, të mitë tonë kanë me gjëzu, besoj. Kur thej se i ke lënduar ligamentet e këmbës, apo? Po. Tash, dhe me thënë si duke u marë aktivisht prap me karate? Po, unë e marë gjithë, unë pisë jo mlej, e marë me asi. Po, tash, dhe me thënë, do shta ka ardhur do njera, keme nduar se ka ardhë koha të largohesh, pak të tërhiqesh? Po, që që, nuk mosh mu largu, për jasoj se vetë kini po, e kini dhonë një pytje atë, a po shfar pytje, minjar për jopin kreta, a këme qenë unë e funksionus për mi ushtru tjertë. Unë kam qenë gjithë gati, unë e jepë edhe ligjerat edhe në Amerikë, edhe në Japoni, edhe në vendet tjera, që ta që këmë qenë në Kanadeja tje, u ka qenë treneri i Bruce Lee edhe shumë trenera, shumë artista tjerë që i ka ushtru është Kubota, mundër mi njerëzit me po kusha Kubota, edhe i hapë këmbajt një seminar atje, a ju ka befasu, edhe si dhe ratë ma ka donë shpatën e vetë, edhe ma ka donë shkollën e non në karate se ka për generacionit temë kërkur se ka, edhe ka tonë tje meritone edhe vetën, po shumë i rije, edhe që ashtu. Mirë, këtu kur jemi, unë kisha dashur të ndaj me shikueset, për ata që nuk e dinë sigurisht shumica e dinë se kanë përcjellë intervistat e tua, ti ke treguar për ndeshin tënde të parë, kur ke shkuar, kur ke qeni vogël, dhe me thënë që baba jytë nuk t'ka lejuar që kosh, po të tinës ke shkuar. Po shqa, në atë kohë kanë qenë print tonë, kanë pas dëshirë ne me mësu shkollë, edhe ne e na 6 vlazën një motër, këtë jonë me shkollë, e kom një vlazë doktore, kom pas profesore, jonë, këtë vlazët kanë, baba jem ka pas dëshirë që me qenë ne dominus me shkollë që mi tregu parës tjetër që edhe shqiptarët jonë të shkollu më këtanë. E për qëtës nga kalon me shku, po në si 16 veçari ju mikë për shpije. Po, unë këtë duat, adi, do me thonë anën emocionale të ndën, ti si ndje, qëfar të ka thonë koka në atë momente? Po shi qo, se këna pas kolaj, se nuk o qëta shkoj, e zotit baba të të kështu ti pjase i dere, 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 ne këna pas edhe jo frikë, po respekt. Edhe këmë thonë që shko marë të shpija, nëse humbi, atër edhe mo, zguzej marë të shpija. A ke ditë se keme fitu, a ke shpresu? A, to me si të rgo kërkona, punim Milem kampion. Ajo lind ajo. Sinqerisht, a e ke ndje se, do njëherë ndje njëri ose me ndonë, nuk kam e fitu ose nuk kam e fitu, a e ke pasat vetë besimin se keme fitu? Unë tash me më kazu, unë të kësha ditë që akum mendu, a e u konë gabim. Tregom që ka ke mendu, do më të duha ta. E kom mendu unë që jom maj mirë atërë, për s'kom qenë maj mirë, për ajo psika jemi kom fitu kërë qom maj mirë, ja këdonë. Ishtë është shuka shku e jo dhe këmbrijat kriminitetin për duhet, adin. Faktikisht, a është dërat e Zotit, që disa herë më ka përmendi Zotin. është dërat e Zotit, që atë e për Zotit s'mund të kërkush me ta marrë. Mira, ma e ke pasë, do me thonë optimizmin gjithë një me vete. Po, normal, edhe ma këmë përnu shumë, këmë ushtru 8 orë në ditë, këmë ushtru 6 orë, 8 orë, po e më kona dhe talenti, më kona dhe talenti shumë fish lamive tjera. Unë kërë këmë lujtë basketbol, ata njerëzit kanarën me më po në malë, ka 500-600 vetë kanarën me më po. Po dhe me thonë ajo kontë, dhurat e Zotit edhe talent. Këtu prap do të ndalëm, të ndeshja ju të e parë, kjo ka qenë e para, po? Po, përja të jutërë më kanë tirë, këtë i Usavija më kanë tirë si transfer. Po. Edhe atërë këmë tonë, a ma mirë me ndetë të shpija, mësë me më lëmë baba me shku, a me shku të tërkua. Nuk këmdojsh me jetë këtu.
edhe më shku në Mostar, Mostari më ka blej atëre në atë kohë, këm vëpru, këm bo rezultatet maja, këna rritë edhe kapitalet edhe rezultat në atë lëmijen teme, në basë asaj më ka blej Kroacia. Edhe në Kroacia këm brikë kulminitetin e karierës teme, kombinim me Ameriken. Që është tu këmë vepru edhe me sport edhe me artë. E ke përfajcuar Kroacinë, do me thë? Po, atërë s'kena mujtë për Kosovën o konë Serbia, për Macedoninë s'na ka ndonë një burek më ngërë, atërë ja përna pru medarët e para, i din edhe sportista tjerë që i kanë jetë, kur kusë kanë jetë, edhe për e këmë pasë për dhe mos me shku që mos me qenë piftjashi kur kuna për me ndimu du kuna, edhe që është tu ka ndonë. Ta një të regon pak, a të kujtohet ajo ndeshja e jote e parë, kë e ke pasur kundërshtar edhe qka ke me ndu kur ke jenë gjitë në ringë? Po, me të regu drejtë, une këm pasë, une pivlazë e matë vogli, këm pasë edhe vlazë i sportistat mirë, këm pasë, edhe jonë kërë në edhe kanë mësu edhe konë sportistat mirë, e maj polja ka njësë blavjem me u qenë ndërkratisjat matë minjë u Savi ka qenë, edhe mas pori a e më ka... Ka motivu ndo shta? Jo, po aji mas pari më ka kalit që tojnë të ne. Për viket e shpia, unë që në kretë familje madhe, ne ishim me disë edhe e bëshim ka një loja, jo konë ma i vjetër sënë 7 vjetë edhe normal dhe asha ka një shtekë mirë për ati. Po t'ju mësu edhe tërna kur një minë, rinkën e mo si këmë t'u të kërkuna. S'ke pas frikë pare? Po jo, frikë ki, ama nuk ki mo se kur je pilozës të mirë, atërë s'ki problem edhe. E kur kje shku shtëpi babi, që ka të ka thonë? Jo, kërë ka po babi në ndeshe, kërë ka po, kërë këm fitu veshë, ka po, veshë kërë të vjenë të shpia, kërë më ka dhe që. Veshë kërë të vjenë? Po, ama unë shkova pi shpijes në ato kore dhe janë isa me të vendet tjera. Shumë zorë e këna po, 35 vjetë jam rrugë, e këm po shumë zorë se në reprezentacion të Kosovës këm qenë i vetë ministori, ka pasë edhe shqiptarë tjerë, ama për me arritë në përmishkunu për kampionatet e Evropës, botës, u konë shumë zdorë se unë i meshtë atë dy kampionatet të Jugoslavisë, ata të shenë me mëzirë piloje, vesh me mëzirë me qitë dokon tjetër. Po, si këmë leju asë një onë, edhe që ashtu këmë vazhdu karirën të me këmë bërija të ku vëndoshtë. Kur jemi këtu, se në për të gjitha garat, qdo herë bëhet hile, edhe të regom, atë kanë bo me hile ndo njëherë? Po, këtu më kanë bo me hile, ama kërë më shku jashtë së më kanë bo. Së kanë bo? Ska hile në karate, do me thonë? Ka hile në karate, gjithë ku, ama kërë në shku jashtë, atëre ata e kanë respektu cita maj miri. Edhe shumë vete për karierë, bre, së më ka vete kërku që ka për karierë. Pa tjetër pak për hile të vete. Ole, shumë. Jo, muë e... Se eftë më ka vete kërku që shtu për karierë. Të tashë u bona, unë e këmë bo këto, unë e këmë bo ato, që kur të kësha zbëllu, të tashë ujnë në zilë. Lutna, javlin, njëftohen shikuesit edhe pse e din ma veç për ty. Të pyeta unë për emocionet, ma shumë si e ndjeti, nuk pyeta për atë aspektet. Edhe, kur qohi njerës, tash me e ullër këtë karike, ke gjithat bagaj, do me thënë, një kampion bote, edhe gjithë me ndojnë, a, kjo e ka letë, për t'i vetë the, sa jo rruka që në vështirë. Shumë është dorshë, për normal, për e po vetë, ne, unë që me pini ka njoj, sa njeri kaloj, sa njeri u fotografu. Edhe ajo punë e fështirë, a? Jo, shumë punë e fështirë, unë jam shërbetori i gjithve. Unë jam kom dëshirë njerëzit mi gëzu edhe nuk jam asë një sekundë, asë njënë më kërkon se këmë këti për kërgjo. Mi apërishqin, po. Këmë pasë, këmë shkune për këtë aspektet për mi gëzu njerëzit, a këtanë. Qa është emisioni për mëjë që gëzistanë. Ta është me qka po merësht, ta është qka po bënë? Ta është jam në Gjermani jetoj atje, jam që 17 vjetë atje, mena me imobilin tiret edhe me patunëshmeri, po e kom diskoteken atje, Black Diamond, që 7.000 vjetë, i kom posë tre diskoteka, Golden Time edhe Time, ku i afroj rinien, to që jonë festat krejt me 8 marta me ketja vë organizoj atje, dhe kanë njëzit ku medalje, jonë sigur t'i kanë tërnat mirat, edhe që ato e më ka punoj, qësa kom atje shumë mramje, po kom edhe shumë dhome, se vinë shumë njerëzit që i kanë nevoj, ka nevoj dukush është i lëndum ati, dukush është për ato, dukush për ato, edhe gjithë jam në aksiona dhe gjithë që ato që i kom indimoj, po në gjithë karierës teme, këm fitu shumë, po edhe këm ndonë shumë, këm ndonë, edhe halal, krejt është. Me vërtetë, edhe në shumë, se ke, të me thënë, gjithë e dim sa jesë të rvitur, sa... Halal, krejt është, halal, po këshere, ka din, ka pasë edhe neve në kanë ndonë, edhe neve në kanë ndonë, edhe neve në kanë ndimu shumë, shumë njerëzë, unë e këm pasë një rast, po vio në Zvistër, po më tirë, ose Lurgjim Zhaku, po tëtë, a ki mundë si më artë në Zvira, punon në bankë, tëmë po, tëtë në kërë këmë po lojnë tonë, dhe këmë qajtë edhe ma kështë pregatit një kuvert me lekë edhe ma gjunë të të kjo për ty me pini kafe.
Tom qyshtë, ti më stasin se ti në ki në ki asin, dhe me ka posë të njerë që në ka ndimu ati. Pa tjetër, pa tjetër, po tash ke ardhur në atë pjesë ku ti ndihmon të tjera. Po, unet që qytojnë, dhe jëmi ndimu, po me mujtë ja vjep edhe pjesë e trupit ja vjep. Tregom sa i ke aktive reflekse, tash atu kanë shua e ndë i ekshë. Ha, reflekse dhe në të forta jo. Kamera së mundër me kopë, që brustin se kanë kopë në atë kopë. E ndë të forta, dhe më dhëmë. Sigurisht pyesin njerëzit se ato të hapësh një shkollë për t'i mësuar generata tjera, dhe nëse hap një shkollë, ku do të hapësh atë shkollë? Shqo, këtu ne e këna formu akademien e parë një histori që s'këna mujtë ku njerë me egzistu me akademi, e këna formu të Gjelali Drizi në Tetov në Arbër, akademi, i cili e kanë nëshkru Gjelali Lata pi Dibrës është funksionerë është, edhe kanë qenë 24 klubi këna ne në akademi, po knasësia maj madhe në histori o konë Kumanov. Tëshë Kumanov atje me dhe vërtet ka posë Sevdaili edhe një ekip tjetër që onë ata nuk pi doj asë njënë mi eminu me emën. Ati ka posë një karate e shëndosh, të na t'ju transferu në për u konë nërmarë dhe në Shkupe, në Tetove, në Struge, gjithë ku ka posë, edhe u rritë një masivitet shumë i madhë. Unë këmë qenë instruktor ati, Besnik Morati ka qenë kryetar i asaj e gjithë ka u dheqë politiken e sportit, Gjelal Lata edhe ka pa shkret ata që në konë me ne, mësi në mërë e ketë me emna, dhe me kata e din që i ka ndonë kontribut matë për ato, edhe gjithë kena pa seminarën Struk, Shqipëri, ka nartë në përmale, ka nartë Kosovës përmale dhe ati me mësu me ne. Ne e këna mësu të shka pjatinëve, ata të shka pjeneve, që është e këna zmadhu karatin. Po, në basë luftave që i ka ndohë, shumë dhe 99 në Gurkaji, NATO në Kosovë, atëre sporti definitivisht në përket trojët tana e ka njësë me ratë e poshtë. Pikërisht edhe atë deshat pyes, do me thënë shqiptare gjithmonë kanë qenë aktiv në për sportet luftarake, por si duket tash periudën... Shumë kanë rapë, në adim fati madhë që ka dalë Majlinda, edhe do sportista tjerë që jonë ka shkojnë për para, se për para ka posë ma shumë kvalitet edhe jonë konë matë të interesumë. Po besoj pikur ka dalë Hefoni, edhe o dek sportit. Një koja bëshin kur ka dalë Altia, ka dek Bruslija. Tash ka dalë Hefoni, po të se shumë të rëmë të mos në sport? Nuk flenë, generatet e reja të natër në Hefon, dhe në 4, ne në 4 më gjezi në qudhe këna nga në për borë dhe në botë në nartë atje. E nga është drypë poshtë, këna shku në tërë vite tjerë, dhe s'këna pasë në kushte, s'këshë pasë kushte, ajde, ajde. U do është njësë tërë vite, dësë tërë vite, tresë tërë vite, për mi e ushtru. Sot kushte bënë tresë tërë vite, kur kush? Ta është në pasiv. Ta është në edhe stash... Me ndonë se pajnë e ka iPhone, ja? Po tomë iPhone, interneti, të tërë... Teknologia e ki fërë. Edhe të ne shqiptarët e nga pështu dukush me nga sundu pak edhe me nga shty, me nga ngu, sa tre ne ponon. E ta shemi në liri, po me ndonë edhe për atë? Ponon, liri, si kur a i plumi, a i bilbili që shkone për dhomë, e ka lirin, ama i ka 4 zida, adin. Kjo fjallë shumë do me ndonë. Po, kur ta ndikojnë këtë fjallë, edhe politikanë dhe ata të dinë me shkrujt mirë, sa ta jënë të meshëm, edhe në bëma kje shkrujnë duku këtë komenta, ku tonë. Të pim pa koktel të freskojemi nga të kërë njëtë të kërë njëtë të kërë njëtë të kërë njëtë të kërë njëtë. O, kjo lënë krasoja, qëko është? është një koktel nga Square 21. Për ndrysh, atë përqenë rasoje? Shumë i mirë. Atë përqenë rasoje? Po, mërë që shopën, rasoje ku ka maj mirë, aje rasoje është pia maj mirë që eksiston. Shumë me vitamina. Po. Turshia të atë përqenë. Se ta është sezoni i Turshijave. Qësho, në ramët i po është pyrit i bajmë më konë doktori i Turshijave. A i ka bësë fabrika, s'ka pasë sende matë mire se i që i ka bësë. Babi? Babi u konë doktor i Turshijave. Po ty? A dhe mi bo a vetëm i hongër? Unë di kretë mi bo, po duqë me mësu. Ja, dhe me thonë se s'po dyshe. Jo, di. Dime se une i këna ndimu shumë nonës, ne e në konë këtë gati 6 moshkë dhe një vazhë. Edhe edu shumë edu, ato e kom zemrës, e kom motrën teme. Në bërën sop 6 vlazën një motrë, po është shumë e mirë është. Edhe këta vlazën që kom këtu, e kom doktorin Lulli me djemë të vetë cufje, nitje, jonë greve të patër. A ka detyru jeta vetë që ke jetu më mësu për ushqime ose për gjana tjera? Po këna mësu ne i këna ndimun në nëstonë. Më pas, do me thënë kur ke karë me shumë... Po, edhe për në adorë 3, po e di që zbeston.
Ne dim me pi pasuri dim prime bo. Sa mirë. Kredi dim. Edhe kur të martohëm, një ditë që këna i pas ka 4 gra që shkrunat i në Koran, ne këna mja bubukën, më së mërzit. Mirë, do me thonë, mendon tashmë se shqiptarët janë pasivizuar me karate? Jo. Sporte luftarake? Jo, nuk jom ka thamë. Nuk është e sistemi për para që konë, se jonë ka ushtrojnë, jonë ka qënë për para. Jonë ka shkonë, ka këtu edhe në Maqedoni këtu, në Shkup ka klubet mira që është Muaremi Meri, që e ka klubin këtu në Qajrë, i ka të ndonës në matë mirë në Maqedoni, ka shumë karatit mira ka shkonë, po për tamë globalisht. Në përgjithësi, da me shkonë. Përgjithësi, a këtanë, se jo, ka shumë sporta jo dhe të shku për para, ama si për para nuk është. Përmend pak më parë politikën. Si që ndrojnë me politikanët, a shëqërohesh me ta, ose je i afërt me ta? Po, unë i njofë gjithë i njofë. Unë i njofë komplet stafin e parë, me tonë ndër tokë, mbi tokë edhe në erë. Ta politikanë krej që i njofë si kur mui mu shprej kështu si kur 10 milionë si në kuqë kërë konë. Si parja kuqët. Qa, është shumë bukur. Po, unë së përzina në politikë, jam i popullë, të gjamë... A si shemarë do njerë me politikë? Qa ku më konë ma politikant, qa më duhet më konë prezident, kur vete pove, unë s'kam nevoj me më rujt për kërkuna, s'kam nevoj me i vjetë kërkuna kërë gjo, se politikant tonë edhe njerëzit tonë kanë aftësi, po nuk kanë faja ta se më konë problemi, ne e na familje, këna qenë këtë familje të varëpër, edhe tonë ndosh me punësu vlovin, me punësu tezen, dojen, ato familje të noja, përza ti ne këna hupa, këtanë. Tona, shumë sende ka ndohë që nuk jonë në regull, po besoj që generatat treja kanë me ardhë edhe kanë me pruni një rrugë dalje edhe kanë pruni rrugë dreqë, kanë me qenë knaqën, se shpejt edhe ato. Kretë këtë struktura që pishe Kosovë, Shqipëni, Maqedoni, këta shumë shpejt këtë struktura për më në rrugë. Po kërë me politikanët, u jem do një kritikë shtu? I kritikon? Ja, ka dhe me ka një boksi, a vjef kështu atin që nona si se shojnë atin. Kujtja këshem shumë boksin ma të madhë? Kujtja këshem dhe një boks kështu të madhë? Knockout. Boksat nuk dalin sa duhet me shkelmu edhe me asin, po nuk ka problem. Atin, presa maj madhe e shqiptarve në shgëni me krejt rasteve që egzistojnë. Po, në tjesin atinve në qapë vete, edhe së shpeti, edhe popële ka marrë veç të është krejt, po ku shë fajtor të e dini? Popële? Popële, unë e ti, edhe shumisa që votojnë. Se kur shkojnë me votuat, atë dunë me mendu shumë, e jo mi marrë dhe tero pi votës, ose 20 tero pi votës, se ato 20 tero nuk binë kurzo se dush me jetu edhe 8 djetë tjera me ato 20 tero. A 20 tero, jarë gjënë me prinë këtërë. Mos ta politizojmë emisionet. To me politikë. Më shumë zbavitës. Arë, hajtë prave, s'po funim për politikë, pjarësim pak politikë me i. Dashna, me të pytë kështu, kërë simpatizon për shqiptarve, mësë shumë të, do me thënë, që miret me ndonjë sport, ndoshta, ose ndonjë këngëtar, ose ndonjë figur politike, që e simpatizon ti mësë shumë të, që është me ingritur për ty? Që që, për ma ingritun, ku ki pa shqiptari me thonë, është ma i mirë së në Asani. Se cili për vetën, po për ty personalisht, se e di se je modest, mosë bëjt gjoja se... Po bëja i garë, po bëja, unë e kom shok i smet bizjetin, e kom shumë shok të mirë, kom shok me cindra shok. Unë e rria të në Swiss Diamond Rit, e Vladit Pacollit, e Begjetit, me Ibrahim Rugovën, si ke pasur mardhënjet? Te aprim, Ibrahim i ka plejt, kur orë në Zagreb e në vendet tjera, ka pas që këtu në marrë dhe më ka ndërru si nderi i Kosovës. Jom i vetëmi një histori që ku marrë medaljen pi ati. Vitin e 99-2000. Êshtë nderi madhë, besoj, emocioni madhë. Êshtë medalja e me maj madhë, edhe Bujar Nishanit, Akim Baftiri që më ka bo nderi Mitrovicës, shumë isa për atyrme. Po dhe para disa ditë e më priti visari këtu komunën e Qajrit, madha atë fotografinë e nënë Terezës. Para soj, Izet Megjiti me ekipën e vetë më ka nderu, ja ka ndonë emri në një palestrë su, një shkollës, ku ata kanë bo një mëqërit ma dhe ja kanë donë edhe sportistave tjera ato emna, dhe me ka ti kanë tregu që i gjonë shumë për para se Kosovartë, se ata në Kosovë e kanë u buzullën e veshë qyrin diqka tjera me bosë, asë artë, asë kulturë, asë sportës është kërkut të ata. Edhe tani, kretari i Starajt, Begjeti, Zotri Begjeti, e ka imunu edhe njësoj edhe shkollën e Starajt,
dukut ka hetja ose ona e vojnë në gurimin e stadës. Sigurisht ne do t'jemi prezent si media aty. Nartis, parim dere, më thartis që rekazin rrugovën t'i madhën medalin. Kë me fakte, këtë fakte du t'ja fkazu shqiptarë, se mi fkazu ondra të në po kazan për Aladin. Pa tjetë, për Aladin. Kime marë fotografit ne, për ndryshë kom përqin këto kuadrot që po i bëjnë kamermanat, kom përqin sonte, jam pak më kreativ. Kështu, unë duha të pyës pak të temi pyetje personale, sigurisht gazetarë gjithë më bëjnë këto pyetje. Se Enver Idrizi nuk është martuar asë një herë? O, po do me vetë pyetje, unë e kom një princez më të mire në botë, e kom Sanien, e kom që nuk ndroj me këtë botën. Kush e Sanien? Sanien që ka jeme. Edhe e kom Sanin, e kom tënat mirat në botë, mi ka dhënë Zoti. Dhe me këpo, martesat nuk do me tonë ti mu martu, se të rengë si të martu është me letra dhe e martua, këta. Une e këmë qenë këtë jetën në atë aspekt beqarë, po jam shumë i lumë të rekom Sanin, i kom tënat, i kom edhe mirëm. A dhe me thonë se kjo je avanturista, nuk ka liju puna? Jo, së është avanturisti, që ta shkjërët, si se njerë ka jetën e vetë, po une të asë këmë të regu, kërkuna ty këmë të regu, kërkuma pas shansër në atë kohë për më martu me vajtë që kanë qenë të mira, nuk më dash mi martu se i kësha rënë mi rujtë 4 zida. Se më këmë qenë 3 mujë në Amerikë, 3 mujë atje, 3 mujë, nuk është korekt me lonë atë të shpija. Pikërisht. Edhe unë kësha bëndë është atë mi, kësha bëndë është sendat në gëndi, ata atë mi të kur tritin vetë ishin konë në lisë që janë të mi atë, nuk është korekt ajo, dhe për të atë këmë dash, gjatë jam konë i destinacion me shumë sende, desa e mbare karierin, desa asyri, që ta shumë, edhe që ta shumë super. Ta është a je i ga që mu martu ajo? Po, edhe trem mungojnë. Po? Po edhe tre, se katër du t'i marrë me shërja. Shtatë, edhe t'i kush ka konë edhe shtatë. Më thonë ta është, nuk është se i refuzon shansat me t'ardhëm për martesë? Shërë, t'i s'mu gjithë shka, aja është, martesë është kismet edhe se bepë është. Të desa e i ri, martu është vetë, kër janë njësë pak me marrë mosh, atër e të martojnë të tërkush. Qërë të mbasë për ma gjendë dë një qikë ka kumanova. Se në kumanova më thëmë pak më parë se të kanë tritë shumë mirë kër ke shku. Në histori, kër kësë të më ka pritë ma mirë, unë e kërë marrë atje në të televizorat kërë ka pasë qësë me të begjeti, unë e marrë për 40 minutë në programu në ka 6 orë, kërë ki po në televizor 6 orë më konë. Edhe kërë këmë dalë për televizorat e këmë po njerë bike një borë sa grushti. Bon e stop, ha gjitë. Ishin dorë me më përshëndetë, e ato s'ka ndodhë kërkur në histori. Ishë botë zjedhë dhe ishin orë një 20-30 kombi asë i polistë, kanë këtu ishë më së botë dhe një demonstratë. Demonstratë. Po, edhe është, i falem drejë shumë atyre njerëzve, Zoti ishë për bleftë, edhe javdofë të natë mira se kanë qenë korekt, se unë jam i juvi. Edhe është mirë kur tash me nishin kër i ki 100.000. Pikërishtë. Edhe une atë nishin, zërë ma i këtë kërë që atë nishin se këm punu, këm qenë në ardhëmërin e tre shteteve tona që rrëtë për qakë Preshev, Macedonia dhe Kosovë, 35 vjetë jam punim për ardhëmërin e Sodit. Punës këmë dorë me tonë, jam komandant Krokodilë dhe komandant Zhapini, adim. Interesant, kjo. Zotë jenë verë, unë falimderoj sincerisht shumë për kohën që ndave. Për ne, e di të the dhe vece e tuk e pushuar në banjë përshka këtë operacioni që ke patur, do me thënë. Duhet më këthuj, mi njerë, se njerë të rakëmë shku të doktor vrem pëjimi me më kontrolu dhe njerë ajo mirë, se unë ju duna juve. Pa tjetë, pa tjetë. Ati duhet e vremit më jashu një përmëndore. Desha të them edhe këtë se nuk është asë një emision, por ne kemi dëshirë kështu që uftojmë nga njerë shkurtimisht të themi disa fjallë, ndoshta që nuk i ke thënë diku tjetër. Falimdere shumë për juve, edhe unë e erda me gjithë dëshirë me mjë respektu juve kretve, edhe bashkë kërëm tërën shkup marë dhe ohen shkup, edhe të jem shku në staraj me pi një qaj, ku ka ma mirë, adin, i përqëndes kretve, i përqafoj kretve, edhe jam i lumë tër krenar, në për gjitha korat, i din edhe që jam një shërbetor i juve edhe që mujtë diçka me bo për poftën temë. Falënderit shumë, besoj e vlerësojnë të gjithë shikuese që po në ndjekin, të gjithë qytetarët tanë, të gjithë shqiptarët anë mbanë botës të vlerësojnë vendien krenar me ty, si kur si ndijeme dhe unë pa tjetër. Falënderit shumë, respekte shumë, falënderit. Po, miqë të dashur, tani do të shkojmë një shkëputje të shkurtër pak marketing dhe do të rikëthejmë në studio sërishë.